Marrëveshja mes demokratëve socialistëve për kodin zgjedhor dhe mbylljen e 1/3 të listës së kandidatëve për deputet do të goditet në gjykatën kushtetuese nga një grup partish të vogla, të cilat mbështesin hapjen e plotë të listës së deputetëve. Grupi demokratëve që drejtohen nga Angeleta Libeaj, Dasha Mirshej e Nisma Thurja, kanë rënë dakord të bashkohen për të kërkuar gjykatës kushtetuese rrëzimin e ndryshimeve në kodin elektoral. Juristi Rezark Supi shpjegon se qëllimi është të krijohet një front i përbashkët në këtë betejë ligjore. Në rastet e listave të hapura, pjesa më të madhe e atyre që kanë kërkuar ose kanë luftuar për listat e hapura, janë ose shoqëria civile, ose partitë të reja dhe të vogla, ose partitë që kanë pasur qëllimin që të demokratizohen jetën politike. Këto kushte, i gjithë këtë grupim besoj që do të arritë drejt një formule bashkimi, të paktën që në këtë betejë në raport me gjykatën kushtetuese të shkojmë gjithë bashkërisht. Supi sqaron se modeli për zgjedhur këtë herë me 1/3 e listës së kandidatëve që nuk i nënshtrohet votës së qytetarëve, bën që për shembull tek partitë e vogla, vota e zgjedhësve të mos ketë asnjë ndikim. Në një kohë që sipas Supit vendimi i gjykatës kushtetuese në vitin 2021, edhe pse lan fuqi herësin, ju njohu të drejtën qytetarëve të votojnë kandidatin që duan. Që do të ruaj si interesi partisë politike për të promovuar një sër kandidatësh apo një sër personazhesh drejt pozicionit të deputetit, ashtu edhe interesi qytetarëve që të kishin mundësi që të ushtronin në përmjet votës parapëlqyese për zgjedhjen një pjesë kandidatëve që dërgojnë në parlament. Ne gjykojmë që ligji që ka një fuqi e shuhan këtë ose e zhbën këtë parim proporcionaliteti ndërmjet të dy këtyre dy elementëve ose dy faktorëve zgjedhjeve. Ndryshimet në kodin zgjedhor hyn në fuqi këtë të premte. Këto ndryshime garantojnë të drejtën e votës për diasporën, element që është mbështetur nga të gjitha palët, si dhe sankcionojnë një formulë të re se si përzgjidhen kandidatët për deputet. Sipas këtyre parashikimeve, 1/3 e listës së kandidatëve për deputet nuk i nënshtrohet votimit nga ana e qytetarëve. E zgjedhësi mund votojë vetëm kandidatët në pjesën e hapur të listës. Edhe pse në letër duket se 2/3 e listës së kandidatëve është e hapur, në realitet rreth 40 deputet do të përzgjidhen nga vota e qytetarëve. 100 të tjerë janë të përcaktuar nga vullneti partisë politike.